në cilësin e përfajsuzve politik të qytetarve të bashkisë Sarandë, si përfajsues të këshillit bashkiak, dënojmë sot me forcë një akt të paprecedent të ndërmarr ditë e fundit nga struktura Task Force e Agjencisë Kombëtare të Ujësjelljes Kanalizimeve ndaj dhjetra bizneseve turistike. Sipas aktit normativ nr. 8 datë 28/12/2023, për marrjen e masave urgjente për mbrojtjen dhe përmirësimin e infrastrukturës për trajtimin e ujrave të ndotura që shkarkohen pranë ose në ujra larës, detyrohen subjektet që ushtrojnë veprimtari ekzistuese apo që janë planifikuar për të zbatuar, të lidhura ose jo me rrjetin publik të kanalizimeve, që të instalojnë impiante të trajtimit të ujrave të ndotura. Shoqatat përfaqësuese të bizneseve turistike, përfshirë edhe ato të Sarandës dhe Ksamilit, janë drejtuar prejkohësh Agjencisë Kombëtare të Ujësjelljes Kanalizimeve, por edhe Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, si dhe asaj të Turizmit, për saktësimin dhe rregullimin të një prej neneve të këtij akti normativ. Duke hasur në përgjigje negative, siç jemi informuar, ka pasur edhe takim me përfaqësues të lartë të këtyre institucioneve, duke kërkuar shtyrje të afatit të vendosur për instalimin e këtyre impianteve nga bizneset. Edhe pse ka pasur një dakordsi për këtë kërkesë, bazuar kjo edhe tek mungesa e informimit të bizneseve apo tek afati i shkurtër për blerjen e këtyre impianteve, edhe instalimin e tyre, ditën e djeshme, struktura Task Force e Agjencisë Kombëtare e Ujësjelljes Kanalizimeve ka proceduar me vendime për dënim administrativ, e thënë ndryshe gjob, në minimalisht 1.5 milion lekë të reja, por edhe në shuma më të mëdha ndaj shumë bizneseve në qytetin e Sarandës. Si përfaqësues të Këshillit Bashkiak dhe interesave direkte të banorëve dhe bizneseve të Sarandës dhe Ksamilit, solidarizohemi me kërkesat e shoqatave turistike dhe kërkojmë me forcë anulimin e këtyre gjobave dhe shtyrjen e afatit të vënies në ekzekutim të aktit normativ deri në përfundim të sezonit turistik. Blerja nga ana e bizneseve të këtyre impianteve me një çmim tepër të lartë në kushtet e mungesës së plotë të informimit, por duke pasur parasysh edhe faktin që ardhja dhe instalimi i tyre vonon në kohë, por sidomos faktin që Bashkia e Sarandës prej datës 1 qershor e deri në 30 shtator ka pezulluar veprimtarinë e mjeteve të ndërtimit të domosdoshme për krijimin e kushteve, për krijimin e ambienteve të përshtatshme për instalimin e këtyre impianteve, e quajmë të drejtë legjitime, por edhe morale, kërkesën tonë dhe të shoqatave turistike. I bëjmë thirrje Agjencisë Kombëtare të Ujësjelljes Kanalizimeve, Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, si dhe Ministrisë së Turizmit të marrin masa të menjëhershme për plotësimin e kërkesave të bizneseve të Sarandës dhe Ksamilit, të shprehura zyrtarisht dhe mediatikisht nga shoqata turistike dhe nga ne si përfaqësues politik të tyre. Përpos gjithçkaje, biznesi ka nevojë për ndihmë dhe jo për shtrëngim përmes gjobave stratosferike, të cilat vetëm negativisht mund të ndikojnë në punën ditore në shërbim të sezonit turistik 2024. Deti unë jam Angelo, këshilltar në Bashkinë e Sarandës, gjithashtu kryetari i Komisionit Turizmit. Pas disa takimeve që kemi bërë me qytetarët, të cilët kanë ardhur në ankohen që ne të ngrim zërin për ta, situata që është aktualisht është pak situatë rënduar për shkak se të gjitha bizneset janë duke pritur sezonin edhe kanë bërë kryer investimet edhe të gjitha me radhë. Ndërkohë qeveria vjen edhe i bën presion bizneseve në qytetin ton që të bëjnë këto investime që janë me vlera shumë të larta dhe nuk i jep kohën e duhur që bizneset të përgatiten dhe të kryejnë investimet në kohën e duhur. Në këtë fazë të turizmit, a kanë mundësi bizneset vendosin këto impiante? Atëherë ky është qëllimi kryesor. Bizneset nuk kanë ardhur të thonë që jemi kundra këtij vendimi, kryesisht kanë ardhur për të kërkuar më shumë kohë që të bëjë kryet ky vendim dhe të gjetë një formë përbashkët që është në të mirë të komunitetit dhe të bizneseve. Dhe të jemi pse konkretisht nuk mund të kryhet tani? Për arsye sepse sapo sezoni sapo filloi, të gjithë bizneset janë të fokusuar në të dhënë shërbimet për kundrejt konsumatorëve të cilët na vijnë dhe kanë të pamundur që të fillojnë duke kryer këto procese të cilat duan kohën e vet edhe na gjetën të papërgatitur në fillimin e sezonit. Ndërkohë në këtë pikë mund të merret leje për të kryer punime të tilla? Në bazë të informacioneve që un kam dhe procesi i lejes ka vështirësitë e veta, gjithashtu Saranda në sezon duhet t'i ndaloj për shkak të zhurmave, trazirave të tjera që ndodhin në qytet të gjitha punimet. Kështu që mendoj se qeveria duhet të na ndihmojë dhe suportojë të gjitha bizneset që ndodhen në qytetin e Sarandës për ta bërë procesin sa më të lehtë për ne, gjithashtu të kemi një turizëm faqebar.